Ajo që është përtarur shumë keq është që si shpjegohet që nuk u bë një herë një skandal logjik për ta nxjerrë Shqipërinë mirë. Do më thëmë për ta nxjerrë më mirë se sa ç'është, po gjithmonë për ta nxjerrë më keq se ç'është. Qa është kjo munges e frikshme patriotizmi në mënyrën se si shien faktet. Pa tjetër është patriotike të nxjerrësh në pah çdo fakt që përbën problem. Pa tjetër është patriotike që të ekspozosh çdo të keqe, të bazuar në fakte. Po është jo patriotike që të shpikësh edhe të sajosh edhe të fabrikosh edhe të interpretosh në mënyrën më të shtrëmbër faktet. E kam këtë në tërsi. Përsa i përket tjetrës, edhe njëherë, konkluzioni i prokurorisë italiane, jo imi, po i prokurorisë italiane që ka bërë hetimin, mbi këto përgjime që ju i keni marë edhe i hidhni në publik çdo ditë, duke i shitur si kapje në flagrancë të lidhjeve mes mafjas dhe autoriteteve në Tiranë. Prokurorita e Tiranës shkruan në konkluzione, në praktik, pas më shumë se një viti udhëtimesh në Tiranë dhe bisedimesh me njëri tjetrin, s'ka asnjë bisedë mes tyre dhe personave që ata përflasin gjithë ditën e gjithë natën.